Shikues ndruar të televizionit Bojnë për shëndetje. Kam kënaqësi që sot në emision të sjellim diçka re e cila është të sjellur në vendin ton. Bëhet fjalë për Gym Lab, e cila është hapur këtu në Tuz, pra palestër sportive, por të gjitha ata të cilët të dëshirojnë që të kenë kujdes ndaj shëndetit të tyre, por edhe ndaj fizikut të tyre dhe besoj se numri i tyre ditës shtohet dhe ky vetëdijsim është ngritur tek popullata jonë. Ne kemi kënaqësinë që pikërisht kjo ofrohet sot edhe me profesionistë të cilët janë në këtë drejtim. Jemi këtu me njën nga ata të cilët edhe realizuan këtë palestër sportive, bëhet e fjalë për Fabian Xheraj, i cili është pra specialist i stërvitjes funksionale. Fabian, faleminderit që na mirëprit edhe për gëzime për këtë. Faleminderit se keni ardhur. Atëherë, ne kemi pasur disa muaj më përpara një intervistë me të cilën besoj se popullata jonë është informuar me vetë faktin se si ti ke filluar që të merresh me këtë profesion, me atë ullën e cila është dashur që të specializohet, që ato stërvitje të cilat është dashur dhe kurset të cilat është dashur që ti ndjekësh, por ka vite që tashmë je në këtë profesion. Dhe duam të dimë se si erdhe deri tek ajo që këtë ta sjellësh pikërisht në Malsi. Pra, siç the, kosh sigurisht janë 2-3 vite që janë që kam filluar më marrë me këtë punë. Normal, kam ushtruar shumë sport para se me nisë diçka kështu të tillë, por e kem pa se mungon diçka e tillë në Tuz. Do me tha, trening funksional i, si me tha, diçka e re, që për timet nuk kësa, kryesisht në Malzi ka pak se merrën me këtë punë. As vetë nuk di se si jam informuar para 2 viteve për këtë lloj treningut, por më ka arë mirë që kam vazhdua. Për atë punë kam dalë me e prunë në Tuz këtë punë, i ka sigurisht një 20 viti që kem fillua vetë me partnerin tim me folë, mu marrë vesh si ka me ka, qka ka me ka, si duhe mi a ba, dhe kem marrë deri një përfundim që kem vendosë për me e qilë diçka tjilë në Tuz. Për me dajt diçka t'il, me qil, diçka në Tuz, duhet me ka dikush për ti me që ashtë që din për këtë punë. Se do me tha, kjo nuk ashtë loj, si me tha, nuk ashtë trening ziqfar dota, ashtë shumë përzisi e madhe, kur bahet fjalë për trening funksional. Aty janë forca dhe kondicioni, pregaditja e sportisteve, kryesisht rehabilitimi, që ashtë një përzisi shumë e madhe për ne, dhe shumë, dhe më thala, treninget grupore dhe shumë gjana tjera. Para 6 muajve kem filluar këtë projekt, me e folë, dhe kem marrë deri në përfundim, që me e hapë, e kem përfundua dhe kem qilë në fillim të shtatorit, si kur e dini ju vetë, dhe shpresojmë që njerëzit kanë me e pa kvalitetin tonë dhe punën tonë që do t'a kem në vimë. Por ne jemi këtu për të informuar ata, për të kuptuar më mirë se në fakt si funksionon, pasi që kemi palestra sportive, por ndoshta kanë gata të cilët edhe do i shohin këto mjete, por nuk dinë se ka t'ja fillojnë, dhe në fakt çfarë ndryshimi kanë gata të cilët jemi mësuar zakonshëm të i shohim me këtë që keni sjellur ju? Në këtë palestër ka gjithçka që ka i duhet një trupi, për mu transformua, a për mu forcua, a për mu rehabilitua. Nuk ka lidhje. Këto janë vetëm rekvizite, cilat i kemi në këtu, cilat kryesisht tanë e në specializuar nga ana ime. Dhe me thanë, trajneri këtë bellave, kem pajisje për stërvitje kondicioni, kem pajisje për, ose rekvizita për training forces, dhe me thanë, gjithë shka është në komplet. A puna kryesisht nëse një palestër ka shumë gjana, nuk do me thënë se është me e mirë. Por në qovë se një palestër ka ma pak gjana dhe aj se e udhëhec stërvitjen, din të formoj një trening, ata do me thënë që kema rrit deri diku. Pikërisht kjo duhet të ndalem, pasi që ajo që në fakt të deshta që dhe të shpalosit e këtë leshikuosit, për vetë faktin se jo vetëm është që të kenë mas, pesh, që të qojnë, por është puna që dhe dinë se në fakt se qëfar janë duke bërë. Dhe kjo ndoshta mungon të pjesa me madhe të cilët ndoshta i bënë edhe ato ushtrimet e gabim, dhe kështu tani të njoftohen se kam dikën pranë vetit i cili mund që t'i udhëzoj ata. Në tregoni fillimisht cilat janë ato shërbime. Do të thot ka trening individual? Zysëm individual, cilat përbehen nga 2 vetë. Ka trening që përbehen isoj edhe nga 3 vetë.
diçka që është mbi 3 vet, është training grupi, që formohet 4 deri në 5 vet. Domethënë çmimet janë fillimisht janë promo, çmimet promo, të cilat do të zgjasin deri më në janar. Për të gjithë të interesuarit, trainingu i parë, apo si më thon, është falas. Nëse dikush don me provua, sidoqoftë është është individual, gjysmë individuale për grup, është falas. Domethënë, me e pa dhe me e vërtetua se në këtë vend, në 50 kvadrat, apo si më thon, 50 metër katror, mund të bëhet trening, dhe mund të bëhet një trening shumë i mirë. Domethënë, vetë për vetë jam shumë i kënaqur, edhe muni me thënë se shumë trajnera që janë një ndër më të mirë të në botë, janë më të suksesshmi dhe nuk e kanë shumë më të madhe se këtë palestër. Kam pas raste në shtete tjera që të vizitoj ato palestra, trajnere të cilët kanë mbi 500 transformime gjatë 20 viteve, palestra ndoshta pak më e madhe se kjo. Dhe kurkush mund të thotë se është palestra e vogël apo diçka të tillë. A puna se vetëm a dini apo jo. Pra si që thame, treningu individual, gjysëm individual, treningu i grupit, testimi dhe ka njerës që vinë në open gym dhe ata mund të blejnë apo të marrin treningu online. Cilë ata e marrin treningun, unë ja u shpjegoj dhe ata ushtrojnë këtu vetën, pa ndihme në trenerit. Dhe këto do t'jenë për fillim, dhe sigurisht ma vonë do të ketë edhe gjëra shumë ma interesante, por do t'ja lajmë kohës njëherë, t'ja fillojmë me këtë gjëra këto. Por pse ka edhe detajet e tjera, pasi që kjo palestër sportive është gjithashtu pra edhe për femra dhe për meshkuj, ka grupe të cilat bëhen pra po, për të dy anët, dhe gjithashtu ju jeni ai i cili i drejton ato po. Po. Do të thon grupet e femrave, që janë me intensitet pak më të vogël, po ashtu ka grupet e meshkujve, por a puna se tash për tash kanë me ka vetëm dy grupe, po mënoj dy lloje grupesh, ka me ka functional fitness, a për si me than, fitness që bëhet gjithë dit, treningu i forcës, kondicionit, only ladies, e cila për femra, trening do me than me intensitet më të vogël, dhe ma vonë, pas disa muajve do të ketë dhe grupe tjera, si që janë power, TRX, dhe shumë lojlë grupe të ndryshme. Dhe kështu si që përmendët bëhet testimi apo diagnostika në fillim? Po, diagnostika bëhet vetëm në treninge individual dhe gjysëm individual. Për punë që për fakt çmimeve që i kemi në treninge grupit, nuk, si me thanë, e kemi ba ashtu që nuk do të ketë nevoj. Për punë se treninget nuk do të jenë në atë intensitet asë të lartë sa mundet dikush mu lëndua për diçka. Por gjithsesi në trening individual, gjysëm individual, gjithsesi e bëjmë testimin dhe mas aty i formojmë programet, dhe më tha, ato programe për një muaj dit i formoj tana para kohës, dhe më tha, nuk është diçka që i vetë vinë këtu në trening, edhe hajde kemi e bënë këta, kemi e bënë, kemi e bënë këta. Për fillim, gjithmonë, po folim për trening individual, shkojmë adaptimi i anatomisë, dhe më tha, përgaditëm një muaj dit, deri në dy muaj dit, përgaditëm për diçka që do të kemë ma vonë. Do me thanë, trening jo me intensitet lartë, por, si që thash, do me thanë, mu adoptua në trening, mos të ketë lëndime ma vonë. Dhe masa ne i fillojnë faza tjera. Ka dikush ka problem me trup, si me thanë, i ka kraht për para, për qka di vetë, ka diçka problem me trup. I dhem në zhujta për diçka, dhe po ashtu merrem edhe me programe korrektive, cilat i soj zgjasin 1 deri në 2 muaj. Mas i gjitha ato gjera bahen, si me than, vinë në vend vetë, mas e ne mujmë ja fillu me intensitet më të lartë. Dhe për atë punë, treningu funksional, njerëzit e marrin shumë me një, si me than, e marrin me të kece. Thojnë, qyre që ka banë ti aty, veç rrinë të uzatë, rrinë të këtësue, rrinë të ashtu, ashtu. Në që se ata njerëz për ti ma dojnë me pa, se çka do më thënë treningu funksional duhet marrë me e provuaj herë dhe masa ne të flasim. Në thotë basi bëhët e diagnostika, dihet se për gjithë cilin person se qëfar është ushtrimi adekuat. Po. Dhe nga përvoja jote, cilat pasa kove janë para të rezultatet e para, qëfar thonë klientët dhe si ndihen? Kryesisht i ka 1 vjetë ditë që merëm, do më thënë para se me hapër këtu, kam punon në Podgoricë.
Kam punua me një trener, mundi me tha se është një dintre më të mirë trenerët në Malzi, Obrad Radović, e përshëndes me këtë, do me tha me këtë intervista për si të them, dhe unë jam kanë asistent i ti. Për një vjet ditë, vetë kam punua atje dhe kam pas zi çfarë lloj rastesh, zi çfarë lloj zerash, por për një transformim. Nësosa është plani HES adekvat dhe plani treningut adekvat, 2-3 muaj ditë. Vënën për me pa disa rezultate, do me thamë për mu pa ato rezultate. Nësosa bëhet fjalë për rehabilitim, rehabilitimi mund të zasë 1 muaj ditë, mund të zasë 1 javë ditë, mund të zasë 2 vjetë ditë. Do me thamë për rehabilitim nuk ka kohë të caktuar. Po ashtu, përgatitja e sportistave, kryesisht në Malzi, disa klube, do me thamë disa, i kanë trajnerat të specializuar për training forces dhe kondicionit. Për atë punë, testimi është diçka që i përtimet, do me thamë, sportistave sidomos ju duhet gjithsesi. Për atë punë ka, sidomos edini edhe ju vetë sportistat, gjithmonë kanë lëndime, dhe faji lëndimeve është vetë treneri i forcës edhe i kondicionit. Qëllimi i trenerit të forcës dhe kondicionit është që mos t'i lënë klientet e tyre të lëndohet. Atë moment që klienti lëndohet, nuk është faji të klienti, por është faji të treneri. Dhe kështu e kem në një motiv, dhe me thanë, i herë e kem, si e kem sua në NFMS, a është edukimi i testimeve, një ndër edukimet më të mira në botë që muj me pa një trener. Thot, first move well, then move often. Dhe me tha, njëherë leviz mirë, apo shëndershëm, ma ndej leviz ma shpejt, asë ma shumë. Ja, është një motiv që për timet, mua më ka ba shumë, si me tha, ma ka hap komplet rrugën e kësaj punë. Dhe të thotë, është shtu që përshin në fakt të gjitha moshet dhe në të gjitha rastet të cilat edhe kanë problemet të ndryshme dhe kanë nevoj për një ushtrim të tia, po për ata të cilat doen që t'investojnë edhe në pamin e tyre, përshin kja? Pa pra thëm pra, transformimet, i përdojnë me ato, i përmene i tha me ato. Muni me tha se transformimi një trupi është diçka me leta gja, qka mui me e bani trener për klientin. Me kolajta gjatë, do me tha, thjesht, nëse ose na, si me tha, e bajmë një trajning adekvat, dhe një plan të ushqimit adekvat, gjithka që ka duhet ashtë aty, vështë duhet mjalla kostë, nuk mundet gjithka me nëllë për i muaj ditë, për 2 muaj ditë. Vetë mundi me tha se kem pa, i kam disa foto, se i kem ba transformimet në Podgoricë, me mentorin tim, dhe do të me lakos, i kem bi 20-30 transformime gjatë 2-3 viteve, që i ka ba aj, por ashtu dhe unë si asistenti ti. Do të thotë kjo përshine dhe keni plan edhe plan programe dhe të ushqimi, se që pa mund të dalë? Vetë për vetë nuk jam i licensuar si nutricionist, por jam i licensuar si këshilltar i ushqimit dhe suplementimit. Puna se, do me tha, nuk mund është i mjalla diku i plan në ushqimit dhe ti thua është kemi hangër këta, kemi hangër këta, kemi hangër këta. Kur bëhet fjalë për transformim, ti duhesh mi, si me tha, mi hi ati njeri njetë ti. Do me tha, mi atërnua disa gjera, të kësia cila ti ka ba aj zëtëfa koveve. Do me tha, nëso se na vjen një klient cila është mbi pesh, thjesht, me e para zonë që ka duhet me ba, kalorik deficit, do me tha, të ushtrojmë ma shumë se sa hajmë, dhe me tha të haxhojmë ma shumë kalori se sa marrim, aja është e para gja. Dhe me tha nuk eksiston asë një ushtrim në botë, se këri ka me ta hitës vërshbarkun. Pra të punë kalorik deficit të anë kohen, dhe me tha gjithka mund është me hagër. Dhe me tha nuk është a keme hagër buka, a keme hagër diçka, kalorik deficit është me e para gja që ka zhëtë kushtë dojshme ba. Nëso se është një person bi peshe. Dyta gja është gjumi, e treta gja është ujë, do me thënë, nëso se një person mbi pesh, jo vetëm mbi pesh, për gjithë kush, që merët me gjithka, apo nuk merët me asë i sen, do të me pi ujë. Dhe po ashtu, gjumi 7-8 sahat e në ditë minimum, do të mi ba. Këto janë 3 gjanat cilat pa to, kur kush nuk mui me ba si transformim.
Do me thanë, thjesht, heja nuk duhet me ka ekstreme, apër ushqimi, plani ushqimit nuk duhet me ka ekstrem për me pa dikush arritje një transformim. Si do të qoftë, a do me pështua pesha apër me ullë pesha, apër do me godit muskuj, apër do me godit muskuj. Do me thanë, nuk ka ekstremitet në këtë sferë. Do me thanë, ke në për internet both gjana që thojnë, qërt i ke 10 euro me pagua, me tala planin ushqimit, për çka nëse ai plani ushqimit ty nuk të konvenon. Çka nëse ose ti orari jot që e ke ditor nuk të konvenon për mi hangër të natë zana. Do me thanë, për atë punë, bëhet testimi. Kur bëjnë fjallë për testimi, e kemë dhe Q&A test, që janë disa pyetje cilat ma spjegon jetën që e banë ti gjatë kohës mrame. Dhe po ashtu 7 ditë e para, e shkrua në fletora, apo në notes, apo qka di vetë, e shkrua se qka ke hangër, qka ke pi, zi qka. Dhe bas asaj, fletore, bas asaj ati shkrimi që e ke e bati, vetë mundi me shkruaj plan ushqimit që kite me t'i mua t'u i bolë. Jo, do me tha di qka, si që thojnë, do shme hangër veç salate, veç një ata, s'ka një ata, do me tha, zi qka mund e shme hangër, veç a punë se sa jetu hangër. Dhe tani kemi lëvizur pak për të sqaruar për ata që ndukën ndjekur në fakt se për çfarë shërbejnë të gjithë këto. Ha. Do me thanë, je kjo rekvizit, është TRX tiret. Do me tha, është suspension training. Me kjo të rekvizit, mund është me e marë zëthku me veti, me e lillë zëthku, mund është në shpi, mund është në... Kryesisht zëthku mund është me e ba. Dhe me kjo, vetëm me këto dy gjana e tu që janë, mund është me bëha komplet treningun për trup. Do me thanë, mund i mi kalëzua disa ushtrime, cilat nuk janë as pak të leta, dhe sigurisht që do të lodhin, do me thanë, një trening adekvat prej 30 minutave do t'jetë fenomenal me e bëha 3-4 herë në javë, vetëm me këtë suspension. Do me thanë, kjo i pari ushtrim, thirët. Si me e përdorë, do me thamë, unë i edukoj klientët se si me e përdorë. E zëtë dhe cili ushtrim me ka gjatësin cilën duhet mja dhanë këti rekvizitit.
pistol squat. Squat normal. Jump squat. Dhe shumë, dhe shumë, dhe shumë ushtrime tjera, cilë mund t'i bajmë, dhe më thanë, ka ushtrime pa fund, që mund t'i bajmë vetëm me këtë rekvizit. Dhe mendoj se është një ndërën matë mirë të rekvizitët që i kemi në fitness industrinë. Kjo është pajisje e kondicionit. Ja, pra, përfundohem me këtë mini rund, e cilja përbëhen nga një minut, dhe mund të formojmë gjithë farë lojë programesh, cilja të banë veç prej 2, apo vetëm prej 1, këtë belli. Për bjenë mua me mbetë që të falendroj shumë që në njoftove me atë se qëfar ofron Gym Lab, me edhe me disa nga ushtrimet, me pajisjet, me ofertet të cilat i ofroni. Besoj që ka qenë dhe do jetë interesante dhe interesimin nga vetë qytetarët të cilat janë duke në ndjekur, përveç atyre të cilat tashmë vetëm kanë filluar që të stërvitën këtu. Faleminderit dhe shumë suksese. Faleminderit juve që keni ardhë dhe shpresojmë që gjithë malësia, se kryesisht kjo vend është i cilur edhe për malësi, të vinë, të shohin, pra si që thamë, treningu i parë është falas, dhe atër ata mund me vendosë a dojnë të ushtrojnë apo jo. Faleminderit për që keni ardhë. Shikues të nderuar, ju falenderojmë edhe ju për vëmendjen tuaj. Shpresoj që të gjithë do shpresoni këtë mundësi. Ne kemi kënaqësi që kemi pikërisht në mendje diçka të tillë që ofrohet nga profesionistët dhe në këtë mënyrë të gjithë t'u ofrohet ajo mundësia që shfrytëzojmë, të ruajmë shëndetin dhe patjetër edhe një pamje të bukur. Faleminderit që ishit me ne. Mirpafshim.